Prinz Balde, Tum Bardhoku, Ilir Blakshori, Albin Krasniqi, Muarem Jashari, Astrid Fazliu, Silvestre Shkala, Akil Makoli, Ermir Lekaj, Gentian Emini, Ardi Shala, Korab Luma në Europë. Fillon këtu kjo përballje. Me aksion në par janë pritje e gardianit Jashari, një diagonale ti. Mjaft e sakt për Kryeziun. Kapsira, Kryeziu për para. A ka penalti? Po. Topin e gjatë Jashari, shini se se kryon në apsirën në Kryeziu. Këtu duket që Musliu ka penguar në këmbët e nisët Fazliu. Fazliu godet dhe është i sakt. E lexon anën, por jo dhe të ndalat të gjuajt jetë sakt. Edhe njërë shojmë, përvoja bënd të vetën e këzutim. Ata shkjarë kemi, rëzikshëm, vëditja e Leminës, derë më tani i papun. Fazliu, vëditja e Jasharit, shtylla, nuk do të jetë ndonjë vëditje shumë rëzikshme, e godet shtyllën, edhe njërë tjetër. Pasimi Fazliu, Camira regulon topin me toparën, shikoni këtë traktore të topit. Mjaft mirë gjuajti Muarem Jashari, ja merë këtu topin Ajzeraj, edhe është mundësi tjetër, Ajzeraj është në zonë, gjuan Ajzeraj, 2-0 drita, i para kalon topi, thashit në anën e ti, aty komplet aksionin, shojmë se si e mori topin Ajzeraj dhe shini në këndin e portierit. Thashi, Gjuanat zëvëncimi tret prandasit, ja tash mundësia Jashari godet, edhe njerë tjetër në këndin e majtë shkon topi 3-0 drita. Didës pas pake shumë njerë këtë akcion sërishë, vitoj i topin vetë Muarem Jashari futët në zonë dhe kjo e majtë në fakt në avdullin ka Muarem Jashari për që ndulli i pranore shumë njerë këtë duel. Nga kjo këndë që punë, po e shumë e të djathën Muarem Jashari pas ka shkelur këmbën e aftë. E anullon në golin Kasumi. Êshtë i shpejt kjo rezio për balë, ka Muslion. Mjaft topi mirë për Jasharin, një për një me portierin, pasimi mirë! Qfar aksioni model, Krasniqi e qënë topi në rjetë. Tahiri fillimisht e uli topin në Baldes, pasoj për Kryeziun. Kjo për Jasharin, ndërko kjo fundit asistim për Albin Krasniqin për drita 3, Ulpiana 0, këtu vetëm se edhe vullosët fati kësa ndeshje. Vash duke fituar lapi, përfundojnë tukjo svid, drita vazhdojnë tutje.